Jemi një situatë ne ku me sa duket fjala në Shqipëri po zvoglohet gjithmonë më pak. Liria fjales kur ti shkon dhe fillon dhe dënon më pas për çka thuhet që pastaj rezultojnë dhe janë vetë vërteta dhe dënon, do të thotë që neve jemi një larg, një hap larg asaj gjës që kemi pa për para, fatkejsisht, ku e vetëmja liri që duket se kemi sot është ajo liria për të largu nga kufit e Shqipërisë, sa të se kemi pas për para. Atëherë, në këto moment, kur fjallën se përdor do të në parlament, kur fjallën se përdor do të si që duhet në këshilë bashkjak, kur fjallën se përdor do të në media, kur fjallën se përdor kanë fillu njerëzë dhe të kenë frikë me folë me njën i tjetërë, atëherë fjalla nuk është më mjetë. Mjetët duhet jenë për te fjallës. Dhe risia e djeshme, për mu është risi, ose nuk mund keni pa më shumë, por risia e djeshme, krasi me situatat tjera, ka qënë që fjallë nuk ishte. Dhe kjo është rëndësishme. Pra fjallës i ka ardhë fund nga këtë drejtim. Përsa koha jo nuk respektohet ashtu si që duhet respektu. Për të pas mundësi, dialogu duhet në dy palë. You need two to tango. Po, pa tjerë. Do të diskutim dy palësh. Nuk mund të ketë diskutim vetëm nga një palë dhe sa herë kërkon një komision hetimor, sa herë kërkon një mbledhje të jashtëzakonshme, qoftë parlament, qoftë në këshillë bashkiak, përgjigje ashtë jo. I drejtohet gjykatës për katëse, të vinë disa përgjigje që si kupton ku janë mbështetur janë kushtetut e me radhë. Atëherë çfarë mbetet? Mbetet reagimi, pse? Ka një kontratë sociale ndërmjet të zgjedhurve dhe zgjedhësve. Shkojnë atje për të përfaqësuar se nuk ka asnjë shtet botës që qeveriset nga masa. Dakor, kemi kriju institucione sepse e pranojmë që masat nuk mund ta bëjnë dot këtë dhe nxjerrin për të përfaqësuar që shkojnë atje dhe diskutojnë mes tyre. Kur kjo s'është e mundur, atëherë përfaqësuesit rikthehen tek njerëzit dhe i thonë mandatin që na keni lënë për të bërë, nuk lejohet që le të themi të zhvillohet ashtu siç duhet në një shtet që ne do ta kishim dashur ta quajmë demokratik. E në atë moment, pa tjetër do kesh këto mas që kërkon të rivendosen disa regullë. U do doja shumë mos ta shifra Shqipërin time kështu, do doja shumë mos ta kisha parë dhe në vitet tjera kështu, do doja që kjo të zgjidhet me diskutim me bashkëpunim, por nga ana e qeverisë kemi pa me vite që ka një arrogancë të madhe. E pam dhe sot në Këshillë Bashkiake arrogancë madhore. Stjepet dhe të fjallë nuk procedohet, nuk shtohen. Pa ma, a ishë më bërë për shtypje e lirë, që ju sot në Këshillë Bashkiake protestuat në gjurë tonë anglosaksone. Kjo është metodë që e zgjedh gjithë se kush se si e... Po, për metodën po flasë? Po. Kjo është metodë si e zgjedhë. Për metodën, nuk po flasim tek drejt. Megjithatë, përfundimi kush është që ligji, i cili dekreton që me firmat e mbi një tretën e këshilltarëve bëhet një mbledhje, një seancë posaçme për një çështje të caktuar, nuk ka rëndësi, nuk duhet ta justifikosh çështjen. Mjafton që 1/3 këshilltarë kërkojë një mbledhje, mbledhja duhet kryet. Kemi dy kërkesa të tilla, një më 14 dhjetor 2023. I referoni Këshillit Bashkiak. Këshillit Bashkiak. Patjetër, aty. Po, po, po. Dhe një tjetër me 22 prill të vitit 2024, njëra për çështjen e inceneratorëve, tjetra për çështjen e PSD-ve, dhe në përgjithësi të gjitha taksat, ku ishte puro financiare, s'kishte asgjë politike brenda në kërkesa. Jemi sot në gjysmën tetore të avash-avash dhe nuk bëhet mbledhja, ndërkohë që ligji të detyron ta bësh. Pra ky i bie që nuk është më një shtet ligjor dhe nuk është më një organ i cili do të funksionojë sipas ligjit. Atëherë, vetëm keni një metër, keni një metër që krahasimi me pushtetin qendror është pak më ndryshe, sepse kur vjen puna te pushteti qendror, partia juaj bëre një pazar të pastër me Tiranën, ku erdhi puna te reforma zgjedhore. Dhe u votua me 105 apo 107 vota, nuk e di me sa u votua. Pra le të themi, pra duke mos u hequr asgjë nga ato që ju po thoni për situatën e Këshillit Bashkiak. Mund të them për që direkt që s'isha dakord apo? Patjetër. Ta them çik më mirë. Jo, jo, dakord. Këtu po pra ne po flasim për temën për 2 metrat. Unë me metrin tuaj jam dakord dhe ju thoni që s'u dëgjua, po sot u dëgjua raja e duarve mbi tavolinën e Këshillit Bashkiak. U dëgjua. Ju siguroj që u dëgjua. Kurse me thënë vërtetën kur ti shikon ato që ndodhi dje, dhe kur ti nisesh nga ideja, orë çfarë do të arrit kjo lloj proteste? Kjo lloj proteste në fund fare ka një qëllim, arritjen e një qeverie teknike, apo jo? Tani, tash kur ti flet për dy palët, dhe ti shkon i djeg palës tjetër shpinë, dhe i thua asaj palës tjetër, un po djeg shpinë, ti do të rishesh, do mjafsh mu qeverinë teknike, dhe pasaj të marrin pjesë në zgjedhje. Pra, ti kthehemi disa çështjeve të ndryshme, si unë bëtë dhe pytje
pushtetit qendror dhe të pushtetit lokal dhe të kryesisë. Jo, unë tash u dëgjua sot, pra nuk është se nuk u dëgjua protesta juaj. Pra, e rëndësishme është të kuptojmë njëherë se unë mendoj që në fund fare ditës ajo jeta partiake, po themi, dhe vendime, disa vendime rrjedhin, ka disa gjëra që shkojnë nga lart poshtë, disa gjëra që shkojnë nga poshtë lart në rrugën qoftë administrative, qoftë politike, që do të thotë ka edhe një vendimarrje në forume përkatëse. Forumet përkatëse kryesisë marrin disa vendime përgjithsisht i kanë taku pushtetit qendror, apo jo, cilat zbatohen në rrugën që pastaj juve mund t'i komentoni si të mendoni. Shka e u votu për herë, pa debat. Gjithashtu mundem t'i komentoj dhe unë, qoftë tu, qoftë forumin e këshillit kombëtar. Ndërkohë që pushteti vendor, duke qenë se unë jam kryesues i grupit të këshilltarve të Partisë Demokratike, patjetër, kur vi ajo punë, do të them, ok, unë tani këtu kam përgjegjësitë mia si drejtuesi këtij grupi. Dhe kjo lloj proteste bëhet në këtë lloj mënyre. Pra, mund të flasim për metoda të ndryshme, i diskutoni ju, po jo, pro dhe kontra, por nuk duhet të shmangem pjesës që më thatë për ligjin. Se duket sikur bëm gjithë pa e thonë këtë element. Ishte një ligj nga pikpamja opozitare poshtë pritshmëria. Ishte një ligj poshtë pritshmëria, pse? Sepse ishin ngritur këto pritshmëri. Ishin ngritur kryesisht nga diskursi opozitar, patjetër, që është dhe më interesuar për hapjen e sistemit. E dim që është në favor më të madh të opozitës kjo, se sa të një pozite me tre mandate për para, pa diskutim, për mes vendimeve dhe qëndrimeve gjykatës kushtetuse, prap ishin ngrit pritshmërit, sepse Hoqi Hersin de facto hapte listat e me radhë. Pra ishte presioni durmi mazhorancës për ta ndryshuar ligjin. Ishte për gjithë diskursin tonë, për gjithë shumë njerëz për ditë, sepse ka ardhë ajo aroma bio, do të zjedh një njeri me vot drejt për drejt, ore do të zjedh një njeri që pëlqehet, sepse ju po ta shihni edhe në gjithë botën, kjo çështja e partive është në sfumim, pa tjetër ne jemi akoma mbrapa, tek ne kjo val do vi pak më mbrapa, dhe zgjidhen shumë më tepër njerëzit dhe figurat dhe idet, dhe jo shumë ideologjit, po themi, puro partijake, por ne jemi pak më mbrapa këtu, por ishte ngrit kjo lloj dëshire për vot drejt për drejt. Ky ligj ishte poshtë pritshmërive, themi drejtë. Dhe si rrjedhoi, patjetër, ka një lloj, s'po them të kurrje, po një, le të themi, një moment reflektimi. Çfarë do të thotë kjo, si shkon, etj, etj. Pra ka pak njësit e veta dhe kjo punë. Frenohet entuziasmi i gjës re. Por e ndronë ekuacioni. Ndronë ekuacioni dhe të gjitha metodologjit që kishe ngrit për të arrit në një rezultat saktum, të ashtë ekuacioni është tjetër, duhet ndru dhe njëherë ingredientet në këtë loj për të qitë një produkt në fund fare.